Ky aksident në Lozhan të Maliqit tregon një mënyrë të re gjetur nga klandestinët për të kaluar tranzit përmes Shqipërisë. Për të shmangur pagesën e shtrenjtë për transportin, katër shtetasit sirian kanë blerë këtë automjet tip Opel në Korçë. Për të evituar policinë, kanë zgjedhur të udhëtojnë përmes aksit rrugor 500 gramsh, një rrugë e vjetër por ende funksionale. Gjatë udhëtimit, klandestinët janë ndeshur me një patrull, së cilës kanë tentuar t'i largohen me shpejtësi. Për shkak dhe të rrugës së dëmtuar, janë aksidentuar. Përbasojat e kanë mbetur të lënduar, por jashtë rrezikut për jetën. Për t'u larguar nga vendet e luftës, një numër i lartë klandestinësh kanë zgjedhur të kalojnë përmes Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Transporti me mjete të shtrenjta e me xhama të zinj, transporti me furgon apo kamion, kanë qenë disa nga format që atyre u janë ofruar kundrejt pagesës. Sipas të dhënave, nga janari në tetor, janë kapur më shumë se 11.000 emigrant të paregullt.